teritoriale të njësive të qeverisjes vendore në Republikën e Shqipëris. Projekt ligji është i paracitu nga grupi ekspertve pram partisë demokratike pas një punet të imët dhe intensive dhe pas marjes opinioneve nga grupet e interesit, por edhe nga qytetarët e interesuar. Pas i ka implementuar dhe propozimet e deputetve, Sot, projekt ligji paracitet i plot, ndërkohë që aji është mbrojtur dhe ka qenë i tërsorë tërsor në prezentimin që u bë, sot me disa argumenta, Zoti Bilukbashqit dhe Zoti Aslani do e pasurojnë mëtej. Krasë, këti projekt ligji ka një paracitje, propozuese nga Zoti Shehaj për kompanit offshore, do jetë aji që do prezentoj pikat kërësore, dhe të dy këto projekt ligje do t'i paracitën pas edhe kuvëndit. Për kunder kësa i gjëje, situata në Shqipëri, si që dhe ju e dini, është akoma më rënduar. Qytetet shqiptare janë përgjakur dhe njëherë tjetër nga vrasjet të cila tashme janë shtëndruar në një ritual zakonshëm tjetëve tona, ndërsa rrugët e Shqipërisë janë shëndruar dhe njëherë tjetër si rrugët e Palermos, viteve të djetë, në arena rëmbimesh mafioze dhe në skena krimesh monstruoze. Situata dëshmon qartazi që pushteti dhe policia ka degraduar. Madje kjo e fundit nuk kontrolon më as dënat e veta, jo më të kontrolojë sigurin dhe jetën e qytetarve. Hakerimi i sistemi tins dhe rrjedhja e dhënave sensitive të policisë në një sistem që është krejtësisht autonom, të regon qartazi që krimi kibernetik ka një kratë fort të brëndshumë, si që dhe ne kemi dëshmuar dhe kemi akuzuar. Ndërkohë, Krye Ministri i zbën gjë tjetër, vetë se vazhdo në lojën e ti talëse, duke i tundur shqiptarve në sytë, shmimin e parë të energjisë dhe duke ngrirë dhe shkrirë eren. Dhe kjo situatë rëndohet akoma më shumë kur kërshe që Kryeministri në vënd që të deklaro investime për arsimin për shëndecin dhe kulturën hëthë në erë miliona euro për shërbime satelitore që janë inefikase dhe korruptive. Madje situatë rëndohet akoma më shumë me aktin e mbylljes së shkollave. Mbyllja e shkollës me Metakif dhe mbyllja e kopshtit hodhi në rrugë, në mes të katër rrugëve, qinë drafni dhe ndërpreu në mes ëndrën e tyre dhe të familjeve tyre për një arsim cilësor. Për gjithë këte situatë rënduar dhe këto pika unë uftoj kërëtarin e partizë demokratike në fjallën e ti. Falim Të ndërruar, deputet, sot ne mblidhëm për, për një vlerësim të projektit pregaditur nga grupi i punës i, i drejtuar nga Zoti Bilyk Bashi për reformën territoriale të, të cilën kanë kontribute specialistët më të mirë, sekretariati i qeverisjes vendore, debutetët dhe specialistët më të mirë të fushës. Para se të ndalem në këte, unë duhet të shpre mërshëtjen e plot dhe totale të partijis demokratike për pedagogët, studentët dhe punojës të universitetetve të cilët janë në protest. Sot organizuar një protest të fuqishme para Universitetit Politeknik për kërkesat më legjitime të tyre. I garantoj se partia demokratike që ndronë pra pa në mështetje të gjdo kërkese që ata sot i drejtojnë një qeverie arrogante, mashtruose dhe hajdute. Kërkesat e pedagogve, punojnësve dhe studentve janë klithma të vërteta për të shpëtuar arsimin universitar në Shqipëri, i cili është në rokullisje të madhe. Edi Rama, po është përgjigjur me një qëndrim cinik, u rejtës dhe përqmusë, sindikatave të arsimit të lartë dhe kërkesave të tyre. Edi Rama ka hartuar një vendim me të cilin a ju shprejt i krysht arogancen, shpre cinizmin dhe përqëmimin ndaj universitetet. Si dhe kërkon të përçaj trupen akademike nga kolektivi studentorë. a i në vendimin e ti pa një rritje bugjetore, ose me, në vendimin e ti pa zero rritje bugjetore për rogat. 10% që, që deklaron a ju se do rritën nga bugjetet, dje kishtë 10, ta një sot e ka bërë 7 që ta qojnë e së 10, është ndën inflacionin është më ullë se inflacioni i vërtet është 12%, pra nuk përbën as indeksim, bën cinizëm. Dhe ajo që është më rëndë, është se rëmton 30% tjetër rritje roge, nga bur nga tarifat e studentëve. Do më thënë, u thot studentëve, familjeve tyre, paguni ju tani për pedagogët e studentëve. Në botë kush këte nuk e bënë, përveshë se ka qenë kjo një formë, një uslavin e titos që quhej vetë administrimi Jugoslav. Për qofë se mbetet që pedagogët të paguen me tarifat e studentve, ato janë thjesht një iluzion, sepse kancelartë, komisartë e partistë universitetet, bordet që përfajsojnë qeverinë në universitete, kanë zhdukur tërsisht lirin akademike. Kanë vendosë universitetet në një kontrol të plot totalitar. Daj dhe me këte rast, unë i bëjë thirje gjdo pedagogu, gjdo asistenti, gjdo laboranti, gjdo punojsi në universitetet e vendit, gjdo studenti dhe familjari, të mos përkullën parakti që në njëmi arrogant, cinik, mashtruos, të një njëri u që de facto poqon universitetet tona drejt shkatrimit bëj thirje qyetarve të mbështesin këte protest me të gjithë potencial në tyre si një kusht për të ruajt u universitetet si shtëpit ku formohen intelektual shqiptar, si institucionet e formimit të inteligencës sonë komtare, një vlerë e jashtë zakonëshme. Ndaj dhe duke përgzuar sindikatem e punojzve të universiteteve, duke përgzuar të gjitha ata që morën pjesë sot në atë protest masive. duke denur me ashpërsin më të madhe dekratat të sinike që rama bëri në universitetin e e bujësi sot, bëjë thirët vazhdojtë kjo betej, dhe i garantoj se partia demokratike do të qenroj fuqishëm në mbështetje të kërkesave të drejta dhe shpëtimtare për universitetet të sindikatave të këtyre të punojzët të universiteteve. Ne në sërëstetin më të mathë, të punës së parlamentarve dhe në shkallë përgjësie dhe në përgjësie të plotë para zjezve, është bërë një punë gjukoj unë shumë e mirë për reformën teritoriale për të kaluar nga pseudoreforma reforma që bëri partia socialiste dhe për të rikëthyrë kështu në de facto dhe de juro pushtetin vendorë qëtarve shqiptarë. Naturisht, në këtë reform janë mbajtur parasysh, pa diskutim, ndryshimet e thella demografike, sociale, infrastrukturore që ka apsur vendi gjatë këtyre viteve por janë marë për bazë dy projektet më serioze të specialistve shqiptar dhe të huaj të sponsorizuara nga qeveria suedez dhe qeveria e konfederats helvetike e zvicës pra. Sot, ndy gjoj që grup deputetësh të kësaj partije në mënyrët pavarur ka ndorzuar një draft me 94 bashki. Unë me ndoj se unë me ndoj se kjo drafti dorëzuar dhe kjo që është përgatitur këtu që është me i, i theluar në shdo aspekt letulli bashkërisht edhe të arrijet në një draft të partijis demokratike i cili të përfajsoj interesat më të mira të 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 shqiptarë. Pra, nuk kemi, nuk ka asë një gjështë, edhe një deputeti vetëm mund të paracjes qoftë ligë, qoftë projekt, qoftë reform, kështu që ullë jasë bashku me ta komisione dhe jashtë komisioneve dhe gjetja e një ujdije për një projekt që ta mështesin të gjithë debutet të opozitës, mendoj se duhet diskutohet edhe në partit aleate në parlament, duhet diskutohet me partin e lirisë, duhet diskutohet me të gjitha partitë opozitare, partinë për drejtsi integritet, partinë republikane, partinë e drejtave tjeriut, partinë agrarë ambientaliste dhe forësat të cilat janë, partinë e rrvizjes për zhvillim komtar me të gjithë këta, duhet të diskutojmë në komision në mënyrë që të kryojmë një mbështetje panopozitare të gjithë opozitës një projekt shumë i arsyshëm ky, naturisht, naturisht, ne kur nuk bëhemi pies e një loje të opozitës të qeveris as dhe të pazareve me të ne kemi publik projektin, projekti shprej interesat më të mira, nuk besoj se Edi Rama është serios në qeshtën e reforms, absolutisht nuk donë, ja u them unë, por gënjen, gënjen, dhe pavarësisht nga kjo, mendoj se ishte në detyrimin tonë, në seriositetin tonë që të pregadistim gati një projekt më të mirin që ne gjykojmë. Po kisha dhe ju falënëroj. Të tani do bëhen diskutime të karakterit teknikë